Mos harra. Se Ramazan e kalum, ja pa të dhon një besë Allahut ti edhe ti edhe ti. Ja ki dhon një besë. Do pika i pa të vendos atje para në Ramazan, pas ke pa mujtë mimri. Edhe kur ka kalu Ramazani, ja ki dhon Allahut besë, se kur vjen tjetër unë e kam i kryopën. Që Ramazan, që i takim, i zbatimi të premtimi që ja pa të dhon Allahut për në konë me mirë, është të arda, ki kujdes prapë. A ke thonë vetë që kemi konë me mirë? A ke thonë? Qërë! Qaj jarë shme që ja ka petun besin Allahut, se në qëto komendruhën e qaj erdha, pëtën. Pregaditu për të aqu fjallin në vend që ja ka petun zotit tja, pëtën. Që ka që pëtën me thonë? A din së so kanë metë për udhe, së kanë minë Ramazan me dalë, për me qunë vend fjallin ty Allahut për ta mundësën. Shëhru Ramazan e ledhi unzila fihi lë Kur'an hudellin وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر لتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.